Nëse nuk e ka, për momentin e ende nuk kemi bërë certifikime ose më sa klasifikime me yje. Zonja ministre, ju kam një pyetje këtu. Edhe nëse se ka nevojë ende të konsolidohet. Ka edhe në qoftë se e ka marrë emrin. Nëse e ka. Ne kemi një procedurë shumë strikte për t'ia dhënë pesë yjet. Po nëse review-t, dhe këtu kam një rast konkret, por nuk kam ndërmend ta bëj publik se nuk dua të bëj antireklam, por kur kanë marrë pesë yje, por review-t janë tmerrsi shumë negative për hotelin. Ligji është shumë i qartë. A ka një kontroll në këtë rast për shkakun e merrni parasysh? Nëse një hotel merr kategorinë me 5 yje, klasifikimin me 5 yje, ka dhe emrin ndërkombëtar, ka një procedurë me 3 komisione që verifikojnë njëra tjetrën, që nga dokumentacioni deri tek metri që vihet në hotel. Sa është dhoma, sa është tualeti, sa është koridori. Jo, Ela po thotë një gjë tjetër, nëse ato çdojnë. Dhe ashtu sikurse ka një procedurë shumë strikte në momentin që jep, ka dhe një kontrol të rregullt u hiqet në rast se për tu hequr në rast se shkelet. Jo, meqense e hapot këtë temë. Edhe një element tjetër dua ta them. Ne kemi filluar vitin e kaluar disa certifikime të reja që kanë bënë operatorët turistik detar. Pra ne deri sot kemi pas operator turistik, thjesht është futur një kategori e re të operatorëve turistik detar. Dhe të cilët janë subjekte që prej vitesh, mbase prej një dekade, ushtrojnë një aktivitet ekonomik turistik detar, pa që kanë kishin leje të përdorimit të mjeteve, po jo të aktivitetit të tyre si operator turistik. Dhe vitin e kaluar kemi bërë një propagandë shumë të madhe për t'i nxitur dhe filluam, po erdhëm jo më shumë se 11 gjatë një viti. Ndërkohë, kontrollet kanë qenë shumë të rrepta dhe qeni janar kanë rifilluar këto kontrolle. Ky kontroll për t'artë e kajo që thatë ju, ku janë vënë gjoba, është mbyllë aktiviteti e tjerë, ka bërë që të gjithë tani po vinë dhe vetëm në këto 2 muaj, ne vetëm në këto 2 muaj kemi një dyndje aplikimesh rreth 70 të tilla, të cilat janë në procese sipër. Unë besoj që vitin e ministrit, jo, ka vetëm një pyetje shumë shkurt kam. Janë të gjitha fenomene të reja. Ju thatë që ka një kontroll të rrept, ashtu siç jepen pesë yjet edhe ka një kontroll të rrept. A u keni hequr për shembull, a keni raste që u keni hequr yjet në një hotel ose e keni penalizuar procesin? Jo, ka patur raste. Jo, sepse edhe numri i hoteleve të cilët është shumë i vogël. Është shumë i vogël. Tani për të qëndruar te kjo statistikë është i vogël, po ato me 3 yje, 2 yje dhe 1 yje. Jo, nuk ka të klasifikuara me 1, 2, 3 yje. Që përbëjnë pjesë, përbëjnë 73. Sa përqind, sa përqind, sa përqind struktura akomoduese përbëjnë këto? A ne kemi një tjetër kontroll, jo për yjet, po për higjienën, jo një sekond. Kemi një kontroll tjetër, që s'është thënë që kontrolli matet vetëm me yje, për higjienën, për shërbimin ushqimor, për sigurin. Pra, ka shumë element... Sa përqind të struktura akomoduese përbëjnë hotelet me 3 yje dhe 2 yje? Atë edhe njëherë. Kemi një shifër? Nuk ka përgjigje për këtë, sepse nuk ka klasifikime me 2-3 yje. Ka struktura akomoduese të cilat janë rregullisht subjekt dhe objekt i kontrolleve nga Inspektoriati Turizmit, nga Inspektoriati i Autoritetit Kombëtar Ushqimor, nga Inspektoriati i Higjienës,